Një krua në mbrojtje. Kështu është hapur intervista me ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli në emisionin Italia Indireta në televizionin Rai Uno, e pyetur nga gazetari Franco Di Mare se ç'vend është sot Shqipëria dhe çfarë roli luan gruaja në këtë shtet. Kodheli u përgjigj: Noi siamo in sei. Në qeveri jemi 6 gra ministre, por është gjithmonë në kjo luftë dhe s'është lehtë. Edhe duke bërë thjesht politikanën s'është lehtë, por një grua që drejton ministrin e mbrojtjes, gjithashtu. Ky shekull do të jetë ai grave, të cilët kanë një forcë të madhe, si në politikë, ashtu edhe në shoqëri. Pyetja së gazetarit në lidhje me luftën e antitrafikut të drogës mes dy vendeve, arsyeja edhe pse ministra Kodheli ndodhet në Itali, me ftesën e homologut të saj, Murio Mauro, ajo u përgjigj: È un problema non solo dell'Italia, ma anche della Ka një rritje bashkëpunimi mes dy shteteve e ka një funksionim më të mirë. Un jam këtu dhe për këtë çështje, për një task force antidrog. Trafiqet janë një problem jo vetëm mes Italisë dhe Shqipërisë, por edhe vendeve të tjera. Italia dhe Shqipëria janë dy shtete europiane të NATO-s ku s'duhet të kalojnë trafiqe që kanë probleme të tilla. Ndërsa në fund të intervistës ministra e mbrojtjes bëri një thirrje për të gjithë shqiptarët që jetojnë në Itali. Përshëndes me dashuri e gjithë shqiptarët dhe i ftoj të jetojnë në Shqipëri. Në qeverinë e Shqipërisë kemi quajtur qeverinë e gjeneratës tjetër. Lo spero bene che sia.